Mirë dita, për shëndetje. Sot do të përgatis kifle croissant. Për kiflet croissant më nevojitet 500 ml qumësht, 3 veza, 1 gotë të qajit vaj, 1 tharg të bukës i freskët, 3 luk të kafes krip, 2 luk të kafes sheqer dhe 250 gram gjalp, miell si pas nevojës. Pra do të filloj me përgatitjen. Një inë të madhe ku të tazam brumin, 500 ml qumësht të vakët, 1/3 e bukës do të grimcojmë në copa të vogla, sheqerin dhe 3 lukë miell. Përzim do të ambulojmë dhe do të pres 15 minuta. Pas 15 minutash tash do t'ja qes edhe vajin, 3 vezët. Përzijem pak. Dhe miellin. Gjithashtu edhe kripën. Brumin tash ta qes edhe në tavolin pak për ta punuar. Brumi duhet të jetë i butë dhe do t'a kthej në enë. Dhe e presim 1 orë e gjysë në temperatur të dhomës që të trefishohet. Pas 1 orë e gjysë, kështu duket brumi. Dhe do t'a qes në tavolinë. Dhe do të ndaj në 4 pjesë të barabarta. Këtu është gjalpa, 250 gram, këtë do të ndaj në 4 pjesë të barabarta. Dhe do ta marr 1/4 e gjalpës dhe do ta lyej. Më mirë është me dorë.
Këtu kam një enë, e cila me të cilën do të formoj këtu një rreth. Dhe këtu do ta prej në 8 pjesë. Dhe këto pjesët vetëm do t'i vë një mbi një. Dhe do t'a vë në një vend që të pushon. Dhe tash do të bëj të njëjtën edhe me këto tre rrethat tjerë. Tepsin e shporetit do ta lyem me gjalp. Dhe do ta hap në rreth. Dhe do ta prej në 8 pjesë. Sipas dëshirës mundeni ti preni edhe në copa më të vogla. Kiflet do duhet edhe 30 minuta të pushojnë para se të piqen. Pas 30 minuta pushimi, kruasana do t'i lyej me veza. Dhe do t'ju qes fara susami. Dhe kifle kruasana do t'i pjek në 200 grad për 20 deri më 25 minuta, ose deri sa të skuqen. Pas 20 minuta shpjekje, kiflet kruasan kështu duken, do t'i lë pak që të pushojnë. Ja pra shikues të nderuar, kështu duken kiflet, kruasan që i kam përgatitur sot, shpresoj që ju kanë pëlqyer. Faleminderit për shikimin, miru pafshim.